Këtë të rinjë zgjodhën të kalonin fundjavën në Theth, jo për të pushuar, por për të pastruar. Dhanë ndihmën e tyre dhe ju bashkuan aksionit të bashkisë Shkodër për çlirimin e zonës turistike nga mbetjet. Kryetari bashkisë Benet Beci tha se ky aksion është i pari i këtij lloji që organizohet në Theth. Kanë lëviz në gjitha shtigjet, në qendër, po dhe në shtigjet që nuk kanë kaluar asnjëherë për një pastrim domosdoshëm. Rreth 1800 thas ka qenë puna e përbashkët, që është një punë me një dashamirësi, do thoja, dhe me energji dhe me entuziazëm për të admiruar. Është një provë që ne së bashku me banorët e Thethit jemi në gjendje të kthejmë Thethin ndoshta jo vetëm një kartolinë turistike, por edhe një kartolinë të pastërtisë, të modelit të një vendi që ne përkujdesim për natyrën. Nga Thethi, Beci tha se të gjitha zonat turistike do të jenë në vëmendjen e bashkisë Shkodër. Kjo është prova e parë, nga dëshmëria e parë, do të thoja ndërgjegjësimi i parë i gjithë bashkë. Jam shumë i kënaqur të them të drejtën me këtë rezultat të sotëm. Aksionit të fundjavës që u organizuan në Prag të sezonit turistik, ju bashkuan në rreth 200 vullnetarë.